Korca nuk gjen qetësit të termete pas lekundjeve të mëngjesit. Një termet I fuqishëm ka rënë ditën e sotme në Korç në orën 6:25, duke tronditur vendin ku disa banesa janë dëmtuar. Bëhet me dije se nuk ka pasur persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Pas tërmetit të fuqishëm, ka rënë dhe disa tërmete të tjera, por fatmirësisht nuk kanë qenë të fuqishëm. Në harkun e 30 minutave, ka rënë 6 tërmete, teksa gjithsej gjatë ditës janë shënuar 9 tërmete.